Me ke jenë Big Brother, Luizin e Bolta? Tham drejten, nuk është se e ndjeku kështu me detaje. Dhe ke përshysh se është e përgjigje tipike e shqiptarve. Nuk e ndjek pa e sekuencat, por ajo pëlqeu. Po, se do në pos do në ti, ku shkon shpijet e ku ke disa atës që e shojnë, do të shojnë shodhë ti. Por Luizin e kam ndjek me... E kam bjek se del për para, hap telefonin dhe Luizin. Se punoj politikanët, politikanët dhe këtat Big Brotherit ku do dalin? Po këta këta një e kanë zaptur dhe kohë. Jo, po del telefon, edhe më duk shumë interesant. Pra, a e shputur me një regji, kam përshqyve, nuk është rasisht të tërë. A e ka aktru në mënyrë perfekte, por ka brumë. Ka brumë. Ka brumë, ka... Shë pjesë politikës në rinë, apo? Ka... është mërë me politikën. Po pa tjetër, e di. Unë e njohë Luizin, edhe në madje kam njohë politikë, në 2009 është kontakti parë që kam pasë më të, gjithë gjalli shkallë, energjikë, me bëtuat, me homarë. Pasaj është talent. Aja është... që dhe në ka talent, habite më ki përgjumë. Unë e shohë një në zërat me potent që kantarve shqiptarë sot. Edhe kërë një gjojë që historinë e ti, por aji nuk ka pas një menazim, kjo është probleme ti. Edhe shpesoj që ta këtë, se prapë kjo, me qëfar mori, se ka marrë maksimalin. Flasim një realitet që një rju, bile edhe ajo ka, e ka e me në kesë, aty mund të futesh edhe rrypë, po të del vipë.